Apostulli I ditës. Dhe nuk është se ka rënë poshtë fjala e Perëndisë sepse të gjithë sa janë për Izraelit, këta nuk janë Izrael, as sepse janë fare Abrahamit. Për këtë janë të gjithë bitë e tij, por në Isakun do të quhet fareote. Domethënë, bitë e mishit nuk janë këta të bitë të Perëndisë, por bitë e premtimit llogariten për farë. Sepse fjala e premtimit është kjo. Në këtë kohë do të vijë dhe Sara do të ketë birë. Jo vetëm kjo, por dhe Rebeka kur u gjet shtatzan për një burri, për Isakut atit ton, sepse para se lindin djem dhe para se të bënin ndonjë vepër të mirë atë lig, që të mbetet urdhri I parë I Perëndisë që është sipas zgjedhjes jo prej veprash, po prej atij që thret, ju tha asaj, se më I malli do të shërbejë më të voglit, siç e shkrua Jakovi në desha, por Ezaun e pata smir. Ç'të themi pra, mos ka padrejtësi tek Perëndia. Qof larg, sepse Mojsiu ti thot do të përdëlej atë që do të përdëlej dhe do të më dhimbet për atë që do të më dhimbet. Kështu pra, kjo nuk është për ati që do, as për ati që vrapon, por për Perëndisë që përdëlen. Sepse shkrimi I thot faraonit, se për këtë të ngrita, që të regoj në ty fuqin time, dhe që të rëfet e mërim në gjithë dhenë. Atë pra që do të përdëlej e përdëlen, atë që do të ashpërsoj e ashpërson. Do të më thuash pra, përse më qorton, cili mund të ri kundër vullnetit të ti? Komenti I apostullit. Të nderuar dëgjues të radios ngjallja dhe miq të ungjillit, sot lexojmë nga letra e apostullit Pavlit drejtuar Romakëve, kapitulli 9, vargu 6 deri në vargun 19. Vargu 6 thotë: "Edhe nuk është se kanë poshtë fjala e Perëndisë, sepse të gjithë sa janë për Izraelin nuk janë Izrael." Apostulli Pavli në këtë varg dhe në vargun më poshtë është duke përballuar një problem serioz teologjik. Perëndia kishte bërë premtime Izraelit, ashtu siç na përmendet edhe në vargjet më sipër, të cilët janë Izraelit, të cilëve u përket birëria dhe lavdia dhe dhijata dhe lishmëria dhe adhurimi e premtimet, të cilëve janë etrit dhe për të cilëve lindi Krishti sipas mishit. Por apostulli thotë Perëndia vërtet I bëri premtim Izraelit si popullit të tij të zgjedhur, toksor, dhe si është e mundur që kjo nuk përputhet me shëmbullin e tanishëm të Izraelit, I cili u përjashtua nga plani I Perëndisë dhe Perëndia u drejtua kombeve. Por apostulli ngul këmbë dhe thotë që kjo nuk është një shkelje e premtimit nga ana Perëndisë. Ai vazhdon të tregojë se Perëndia ka pasur gjithmonë premtimin e tij për parasysh dhe sipas zgjedhjes së tij sovrane, ai nuk ka devijuar nga premtimi. Por ky është një premtim sipas zgjedhjes tij dhe jo sipas vijës së breznisë. Vetëm sepse një person është I lindur në kombin e Izraelit, s'do të thotë që ai është një trashëgimtar I premtimit. Sepse jo të gjithë izraelitët qëndruan në porositë e Perëndisë. Brenda kombit të Izraelit, Perëndia gjithmonë ka pasur një mbetje besimtarësh të vërtet dhe vetëm nëpërmjet këtyre a i ka realizuar premtimet që I dha Abrahamit për popullin e Izraelit, por që I dha edhe në përmjet Mojsiut edhe profetve. Por, lexojmë edhe në vargjën më poshtë, dhe në vargun 7 na thuhet, asë sepse janë fare Abrahamit, për këte janë të gjithë bitë e ti, por në Isakun do të quhet fare jote. Jo të gjithë pasarësit e Abrahamit numërojnë si fëmi të ti, për shëmull, Ismaili vërtet vinte nga fara Abrahamit, por Ismaili nuk quhet si një fëmi ligjori Abrahamit, sepse a I erdi jo nga dëshira e Perëndisë, por nga dobësia njerëzore, nga dëshira e gruas Abrahamit Sarës, e cila duke menduar se nuk do kishte trashëgimtar, ajo urdhroi sklavën e saj Agara që të shkonte me zotrin e saj Abrahamin, dhe kështu Ismaili të bëj fëmia I Abrahamit dhe Sarës. Por Perëndia nuk ishte këto gjë në mendjen e tij. Prandaj na thuhet në Isakun do të quhet fara jote. Abrahami mendoi se ishte Ismaili ai që do trashëgonte premtimet, por Zoti tha jo Ismaili, por në Isakun. Pra, Isaku është djali I cili lindi nga Abrahami dhe Sara, kur Abrahami ishte në moshën 100 vjeçë dhe Sara në moshën 90 vjeçë. Dhe ky ishte një bir premtimi. Pra në Isakun do të quhet fara jote. Pra në Isakun dhe të gjithë ata që do linë në përmjet Isakut, si pas premtimit,
Në të do të vinte edhe gjithë përmbushja e planit Perëndis për popullin Izraelit. Por, po le të shikojmë edhe tek Zoti Jezu Krisht, I cili bërë një ndarje të dallueshme ndërmjet judejve, që mendoni se me që ishin fare Abrahamit, ata ishin të privilegjuar nga Perëndia. Zoti Krishti thotë, nëse jeni pasardhësit e Abrahamit, Jesu I e pranoi këtë duke thënë, e di që jeni pasardhësit e Abrahamit, por kur ata thanë, Abrahami është aty, Zoti u përgjigj, nëse do të ishit bitë e Abrahamit, ju do të bëni veprat e Abrahamit. Pra, me fjalë të tjera, pavarësisht se ata ishin nga fara Abrahamit, nga një lidhje mishore, në, por ata nuk ishin bi shpirtëror të Abrahamit, sepse ata nuk vepronin si Abrahami që I besoi Perëndis dhe fjalës së tij, por përkundrazi, ata u ngritën kundër Perëndis dhe fjalës së tij, pra Isu Krishtit. Në vargun 8 na thuhet, domethënë bitë e mishit nuk janë këta bitë të Perëndis, po bitë e premtimi llogariten përfar. Pra, apostulli Paul vazhdon të sqaroj këtë çështje se bitë e Perëndis nuk janë ata që thjesht vinë nga lidhje gjaku, por ata që janë bitë të premtimit ashtu si ishte edhe Isaku. Këtë edhe shikojmë edhe tek kapitulli pari unë gjithi si pas Johanit, ku na thuhet. Edhe sa e pritën, atyre u dha pushtet të bëhen bi Perëndie, atyre që besojnë me anë të ati. Ata nuk lindë prej gjakrash, as prej dashurimi mishi, as prej dashurimi buri, po prej Perëndie. Dashur më Krishtin duhet të ndalojmë pa këtu, sepse ky gabim që ishte te judejt në atë kohë, që apostulli Pavli përpiqet ta sqarojë, ndodhet te krishterët, të cilët më tepër mbështeten te një lidhje gjaku, tradite, për besimin e tyre, dhe asnjëherë nuk ka një marrëdhënie personale me Zotin, por thjesht thonë që jemi të krishterë, meqense edhe prindrit tan janë të krishterë. Kjo nuk mjafton të jesh I krishterë dhe nuk mjafton që ti të jesh I pëlqyer tek Perëndia, por duhet të kesh një marrëdhënie personale me Perëndin dhe duhet ta duash dhe ti bindesh Perëndis. Atëherë ti vërtet quhesh një bir I Perëndis dhe në mënyrë të veçantë, një bir I Perëndis nuk të bën thjesht emri as tradita familjare, por të bën misteret, misteret e kishës, nëpërmjet misterit të pagëzimit, misterit të mirosjes, vetëm atëherë ne bëhemi bi të Perëndis. Prandaj duhet patjetër që ne duhet të pagëzohemi dhe nuk duhet mjaftohemi thjesht me një fe tradicionale familjare, por duhet bëjmë jetë misterore brenda kishës. Vazhdojmë dhe lexojmë në vargun më poshtë, në vargun 9 na thuhet, sepse fjala e premtimit është kjo: në këtë kohë do të vi dhe Sara do të ketë bir. Apostulli vazhdon të trajtojë çështjen e lindjes së Isakut, I cili nuk erdhi thjesht nga një dëshirë mishore ose thjesht nga fara e Abrahamit, por erdhi sipas premtimit të Perëndis. Në këtë kohë do të vi dhe Sara do të ketë bir. Por vazhdojmë të lexojmë në vargun më poshtë, vargu 10, 11 dhe 12, ku na thuhet dhe vetëm kjo, por dhe Rebeka kur u gjet shtatzan për një burri, për Isakut, atit ton, sepse para se lindin djemt dhe para se të bënin ndonjë vepër të mirë, që të mbetet urdhri I parë I Perëndis, që është sipas zgjidhjes jo prej veprash, po prej atij që thret, ju tha asaj, se më I malli do të shërbejmë më të voglit. Apostulli Pauli vazhdon ta sqaroj këtë çështje duke u referuar përsëri librit të Zanafidhës, ku na tregon për Rebeka. Rebeka ishte gruaja e Isakut, dhe ajo mbeti shtatzan. Askush nuk e dinte se ç'kishte brenda barkut të saj, por Perëndia e dinte, brenda barkut të saj ishin dy djem binjak. Dhe Perëndia tha, "Më I malli do t'i shërbej më të voglit." Ezau, pra që ishte I malli, do të kishte një vend shërbëtori tek Jakovi, që ishte më I vogli ose I dyti që lindi. Jakovi ishte I zgjedhur për një privilegj dhe lavdi tokësore dhe nëpërmjet Jakovi do të vazhdonte premtimi që I dha Abrahamit dhe Isakut. Ezau ishte I paralinduri I binjakëve dhe sipas zakonit ai do të kishte ndere dhe privilegjet që lidheshin me pozicionin e tij si paralindur dhe nëpërmjet tij, pra nga ana njerëzore duhet të vazhdojë trashëgimia. Por zgjedhja e Perëndis kaloi ato parashikime njerëzore dhe Perëndia në vullnetin e tij të lirë zgjodhi Jakovi. Por në vargun 13 na thuhet, siç është shkruar, Jakovin e desha, por Ezaun e patas mirë ose e urreva. Këtu Perëndia është duke folur për dy kombe, Izraelin dhe Edomin.
koka e cilve është Jakovi dhe Ezau. Perëndia e caktoi Izraelin si kombin e tij dhe atij I premtoi ardhjen e Mesias. Kurse Edomi nuk mori një premtim të tillë. Madje dim që Edomi ishte një popull armik me Izraelin. Por ky varg nuk do thotë që Jakovi dhe pasardhësit e tij u zgjollën për gëzuar shpëtimin e përjetshëm dhe Ezau me pasardhësin e tij u zgjollën për mallkimin e përjetshëm. Përkundrazi Perëndia bëri një zgjedhje nëpërmjet Jakovit për t'u shërbyer ai si mjet dhe gjithë fara ti pra populli Izraelit për çuar zbulesën dhe bekimin e Perëndis tek bota, sepse nëpërmjet Izraelit do të shpëtojë dhe bota. Ashtu si Zoti I tha dhe gruas samaritane që shpëtimi vjen nga judenjt. Por edhe kjo zgjedhje që bëri Perëndia nuk ishte një zgjedhje arbitrare, se vërtet Ezau ishte djali paralindur dhe I takonte ati trashëgimia, por dim që Ezau nuk ishte shumë I dhën mbas paralindjes dhe gjithçka që ajo, si them, jepte, sepse ai e shiti të drejtën e paralindjes vetëm për një pjatë thjerza. Prandaj edhe Perëndia duke par jetën e Ezaut, ai zgjolli Jakovin, I cili do të ishte I devotshëm, dhe pavarësisht se ishte fëmia I dytë, pra lindi më mbrapa se Ezau, prap Jakovi kishte një dëshirë për t'i shërbyer Perëndis dhe për të bërë vullnetin e tij. Prandaj dhe Perëndia bëri këtë zgjedhje. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë në vargun më poshtë, në vargun 14 na thuhet: "Ç'të themi pra? Mos ka padrejtësi tek Perëndia? Qoftë larg." Apostulli Pavli, duke parashikuar kundërshtimet e njerëzve që mund thonin, atëherë në qoftë se Perëndia zgjedh sipas dëshirës së tij, atëherë pse duhet na gjykojë kur ne jemi thjesht pjesë e zgjedhjes së tij dhe nuk kemi asnjë fuqi për ndryshuar rrjedhën e jetës? Por çfarë thotë apostulli Pavli? Qoftë larg, dhe vazhdon dhe trajton këtë çështje në vargjet më poshtë. Sepse Mosiu I thotë, do të përdëllej atë që do të përdëllej dhe do të mëdhimbet për atë që do të mëdhimbet. Në këtë varg theksohet liria e mëshirës Perëndis. Mëshira e tij e bollshme dhe aktive nuk mund të komandohet nga qenit njerëzore. Mëshira e tij mbi të gjithë njerëzit vendosen nga vullneti I tij. Pra, të gjithë njerëzit u përjashtuan nga lavdia e Perëndis, sepse të gjithë njerëzit kanë mëkatuar. Kështu që asnjë njeri nuk ka të drejtë t'i kërkojë Perëndis favore. Dhe meqense gjithë njerëzit janë mëkatar, Perëndia zgjedh ata njerëz që do për t'i përdorur si vegla të planit dhe vullnetit të tij. Por nuk është asnjëherë një zgjidhje arbitrare, dhe këtë e shikojmë edhe në vargjet më poshtë. Kështu pra, kjo nuk është për atë që do, as për atë që vapron, por për Perëndis që përdollen. Sepse shkrimi I thot faraonit: "Sepse për këtë të ngrita që tregoj në ty fuqin time dhe që të rrëfet emri im në të gjithë dhen." Pra, tashmë apostulli na tregon në një tjetër ngjarje, na tregon në përballjen e Mosiut me faraonin. Dim që faraoni, në vend që t'i nështroj vullnetit Perëndis, dhe sipas fjalës së Mosiut dhe mrekullive që Zoti bënte me anë të Mosiut, ta lironte popullin Izrael të shkonte në tokën e premtuar ose në shkretir, ai u ngurtësua në zemër, dhe sa më tepër ngurtësoi, aq më tepër Perëndia vepronte me Mosiun, dhe kështu lartësoi emri I Perëndis së Izraelit. Por në këtë varg thuhet se sovraniteti I Perëndis nuk shihet vetëm në tregimin e mëshirës ndaj disave, por dhe në forcimin e zemrës të disa të tjerëve. Faraoni, siç dëgjuam, është përmendur si një shembull. Perëndia mund ta kishte shkatruar atë në një moment, por ai nuk e bëri. Në vend të kësaj, Perëndia e ruajti jetën të gjallë me qëllim që të shfaqte fuqinë e tij dhe që nëpërmjet tij emri I Perëndis të mund të njehej në mbar botën, sepse të gjitha bëmat e Perëndis në Egjipt u morën vesh në të gjithë kombet, dhe kështu u lartësua emri I Perëndis së Izraelit, që është Perëndia I vërtet. Por edhe pse Perëndia ngurtsoi zemrën e faraonit, kjo nuk është përsëri një veprim arbitrar, sepse Perëndia e dinte më përpara të gjithë qëllimet dhe të gjithë veprimtarinë e faraonit. Faraoni I rinte kundër Perëndis, prandaj dhe Perëndia lejoi që zemra e tij të ngurtësohet, që kështu të bëhet plani I Perëndis.
Dashur më Krishtin, asnjë nuk del jashtë vullnetit të Zotit. Si ata që duan Perëndin, por si ata që rin kundra Perëndis, të gjithë janë veglat e Perëndis dhe të gjithë I nështrojnë vullnetit të Tij dhe bëjnë punët e Tij duan apo s'duan. Kjo tregon sovranitetin e Perëndis dhe gjithë diturinë e Perëndis, I cili I di të gjitha gjërat para se ato të ndodhin. Prandaj dhe zgjedhja e Perëndis është një zgjedhje e drejtë. Sepse ai duke qenë jashtë kohe hapësire, ai di të gjitha gjërat, edhe ato që nuk kanë ndodhur dhe kështu ai bën një zgjedhje dhe gjithmonë zgjedhja e Perëndis te njerëzit e veçantë është gjithmonë një zgjedhje e drejtë, sepse ai e di që këta njerëz do të bëjnë punët e tij. Por edhe ndëshkimin që lejon Perëndia te njerëzit mëkatar, edhe ky është diçka e drejtë. Jo se Perëndia dënon mëkatarët sepse kërkon takmerret, por secili merr sipas punëve të tij. Ashtu si dhe faraoni I ngurcua zemra sepse ai kishte një zemër të ligë që I rinte kundra Perëndis. Vargu 18 thotë: "Atë pra që do ta përdollej e përdollej, dhe atë që do ta ashpërsoj e ashpërson." Apostulli Pavli në këtë varg kërkon ta thotë që Perëndia dëshiron të tregohet I mëshirshëm me të gjithë ata që pendohen dhe në mënyrë veçantë ata që pendohen dhe besojnë Isu Krishti si Zotin dhe shpëtimtarin e tyre. Dhe në të kundërtën ngurtëson zemrat atyre që nuk e pranojnë atë si shpëtimtar, nuk pendohen dhe vazhdojnë rrugën e tyre të mëkatit, duke refuzuar në këtë mënyrë shpëtimi që vjen nga vetë Krishti. Ky qëllim I Perëndis nuk ndryshon për njerëz ose kombe të ndryshme, është një qëllim për të gjithë. Pra, Perëndia është I drejtë me të gjithë dhe vazhdon dhe thot vargu 18 të do të ashpërsoj, atë që do të ashpërsoj e ashpërson. Do me thënë, gurcimi I zemrës së faraonit në mënyrë konkrete, shpesher I atribohet Perëndis, por në disa raste tjera, se që lexojmë në shkrimin e shenjtë, I atribohet dhe vetë faraonit. Faraoni e zemra cilët ishte tashmë në kundërshtim me Perëndin mori gjykimin e durët Perëndis. Kur ai I rezistoi vullnetit Perëndis, Perëndia ju përgjigj duke ngurcuar atij zemrën akoma më shumë. Kështu, ngurcimi I zemrës së faraonit nga ana Perëndis nuk ishte, si që thamë, diçka arbitrare e pa drejt. A I veproj si pas parimit të ti të drejt për të ngurtësuar zemrat e atyre që nuk pranojnë të pendohen. Këtë shikojmë edhe në jetët e shumë njerëzve tjerë të cilët në qovë se ata mohojnë të dëgjojnë për Isu Krishtin, ma nuk pranojnë ta besojnë atë si Zotin dhe shpëtimtar, shikojmë që ata ngurtësojnë në zemrën e tyre, nuk duan të dëgjojnë, përkundrazi bëhen kundështarë. Sepse një dritë e mohuar është një dritë e refuzuar. Vetë Zoti Krishta ose me mua ose kundër meje. Ai që nuk mbledh me mua, ai shpërndan. Prandaj të dashur më Krishtin përballë Zotit Jezu Krisht, patjetër që ne marrim një vendim, një qëndrim. Ose I besojmë e pranojmë të si Zotin shpëtimtarin ton dhe I shkojmë pas, ose të kundërta e mohojmë dhe I rrim kundra ati dhe gjithë atyre që besojnë tek ai. Vargu 19 thotë: "Do të më thuash pra përse më qërton, cili mund të ri kundër vullnetit ti?" Apostulli Pavli vazhdon dhe e trajton çështjen tashmë në një këndvështrim tjetër. Ai dëshiron ti bjeri përpara kundërshtimit të atyre, të cilët mund ta keq interpretojnë atë çfarë thot apostulli Pavli, që Perëndia është sovran në vullnetin e tij dhe përdollen atë që do dhe ngurcon atë që do. Por, e tham dhe më sipër, kjo nuk është një veprim arbitrar I Perëndis, Perëndia përdollen atë që pranon përdollimin e Perëndis, si që ishte edhe Isaku, dhe në të kundërtën, Perëndia ngurcon dhe dënon atë që I ri kundra mëshirës së tij, si që ishte Ezau edhe Faraoni. Dëgjuat komentin e letrës Apostull Pavli drejtuar Romakëve.